Hin Semi se i ka hin kësaj pune I dytja të hy Tarzani i treti vullnetar jam unë. Okej. Te Tani Semi Guç, që me do nuk po fort. mërzitët na? Mërzita fare. Kur ju ngjojmë tu po qa? Ue Mark! Kur ju ngjojmë Krejt flamurin e Kanadas kush ka respekt për Zion. Aman. Uh, is there in here now is coming the flag from Canada. Çuna goca, aman flamurin e Kanadas. Zio. Më fal Guq. Edhe unë besoj se shkën si. Pa dhe Zio me bedasmë. Jo GoFondi se GoFondi a për të smu. Nuk është për dasëm. Unë jam vullnetar, nëse Semi heq dorë, nëse Tarzani heq dorë, pasha zotin e madh. Unë do të shkrihem e do t'i paguaj. Unë te Semi kam besim e te Tarzani kam besim se s'më kanë lanë kurrë në rrugë, s'më lanë kësa radhë. O Sem, faleminderit për makinën. Ish pas blej makinën, ma ka ba dhuratë o Guq. Ai s'bën me hap një GoFund për dasmë. Po, mm, unë makinën e mora pa e shese po ta blej ty. Po ta Tani Si përfundim? këtë makinë Lojën, për me kafe. gocën. Ike. Me shit A e- makinë që për dasëm, a në gjuhë. Këtë dasma ime, e Guqit. Po, Okej. McLaren. po, Të gëzosh. shumë faleminderit. Kështu që për dasëm, ose shumë shumë faleminderit. Kurse orën e kam nga Tarzani, pritni se va tregoj unë. Orën që e fitova dje, O, ma tregoj që se jam kurioze. këtë orë kam zgjedh, Shumë e bukur, e gëzof. pun ditësh va shes e në orën, va tregoj edhe makinën. Që e dashtën vetë. Edhe herë. Tani, qëto dy s'do më lanë, se deri kur janë qëto dhurata, kur të bëhet dasma për me 20.000 veta, më dasem tuj, por guq, nuk kena për të pas nevojë. Kështu që, vazhdoni një të rëvel dashnie ashtu, se si me të sheshme, keni me përfunu bashkë ma njama. Ti zoj beqari, Do e bëjmë ne për kafe. ti je beqari. Kafen do e pim, po avash avash. Gucci, ja, pret një sekond, o miko. Pret, pret. Respekto traditat e fierit, o mik. Daja është këtu. Duhet me ardhë daja. Duhet me ardhë daja. Dhe mesa nuk rri vetëm me pi kafe, se si kena ato zakone, se ti ke harru se ke hik në Angli, o mik. S'më japin për thuaj. Nuk ka fort kollaj ajo sen si do mu marrë, se që ai sen si merret kollaj, që ashtu ka me na iku, o lum Gucci. Kafe në Valencia, hajde e ti Zio. Pa, pa, unë e burri më i keq i poshtër. Mos varsha me Tarzanin, edhe me Semin bashk, unë djali më i keq kofsha po si mora çto dy. Edhe nëse Tarzani e Semi nuk kanë respekt për mu, me hup 2-3 ditë kohë, ja, ju rrofshin që ato lekë që kanë investu në kokë teme, O, Zio. 200 miliona euro shtu. Daj do ikësh. Po nuk do rrish me ne. Ne do Jo, rrim ne pak po larg marrim në distancë. No, no, no. no. Jo, jo, me ju, vallai. No, Ne do rrim në distancë. no way, dëgjoj, daj do Ja, ikësh. ja, o Do rrish mik, me ne. ja. Po jo, por Jo, si bleka me. daja mua ashtu. Nuk mund në ma lanë që shtu nese. Ndjenja i thohet. Po do vim me dajt e mi. Unë bë. tërhiqem se kam frikë se më shajnë ditën e dasmës. Nëse ti do shahësh mo, turp ti vinje sa të shah vetë Se shtash, as nuk ka me nerva, as nuk ka kurrgjë. O kuq, 50 daj o Zio. O, Do të rrish kuq! 100 metra larg. o kuq! Po bro. A kem ma sha mon semin? Veç kaq. Fjalën o ma qa thua. Po Për Zio, zotin shkja firakër, këtë firak të vet kam i pas kundra. Unë njof shumë prej Fieri, njof njerëz të vet, nëse e bash ata, turpi e mu loft gushën. Shtashti, daja është i thirrëm, si për te po po kafja, kam 50 daj o Zio, më duhet rrish një 100 metra larg pak. 100. Okej, 100 metra larg. Unë jam gati kur doni ma marr avionin, me gjithë Semin, me gjithë Tarzanin se më ka shkryt miku, inshallah. Nusën e ki me garanci. E, mirë. Me garanci po e ma, haj. Rri serioze, e di shejtane. Rri serioze, s'ka lezetër. Nusja të fol para burrëve. Po Haj, ti mbaroj ky muhabet, le, mbaroj ky muhabet, le. Ma bëj Allah, daja. Daja Shaban Mordisam është një burr Angjove që mbase kur e përmen edhe ky zotninja ai çmenet që ai Daja Shaban është i burr se ja kam qu edhe në kamerë këtij mikut, ja kam qu. E di mirë. Ne nga ana tona e kena që Ngjove sa. Andri vjen te ne, jo nusja me shku ke dhëndri. Vallaj, po që ata jena të thonë se dhëndrin e kena në, Po, pra, po s- në Angli, dhëndrin e kena në Angli. Me e marrë prej atje, Preti e marrë sekond. te nusja. Ne do shkojmë për pushime në Valencia, kështu. Dhëndri do bjere gjeja, sikurse ne jena gjeja për pushime, Aha, okej. edhe dhëndri vjen apo stafat, por e nusën, a që shtu në kush? A i tuar për Gjovanën në Pak, juve Valencia. po provoni, se unë nuk i njoh mirë tradita në Shqipëri me vërtet. Po provoni të lidhni kamp që tani apo po më lini të pi një kafe ta njoh gocën? Ja, ja, tradita të Shqipni e ti njoft mirë, o mik, deri kur na dhe alazem, a ti njoft mirë, se deri kur na dhe qit përgjigje, ti njif ke boll mirë. Po ne na të thonë, se po na hik për i dasme, se na ne motër na korite, si fis na korite, o Ej, shejtan. po prit mirë, prit se ndoshta s- Po unë kam hallë se i kam vedajt beqar do të E, mes, ti më shile gojën. Prit mirë daja, Tradita tona daja. nuk kena shku alash aty. Jena në internet mes, kur të fole daja që ashtu ma. Angjove, A bëj Allah, a? angjove, se janë du shkryt dajt, dy dajt e tjerë në Whatsapp. U lodhën të thonë, qanë këto sene, thuj në mesës mos sheshe. Tre janë duke u shkruar mua tani. Hene daja, Tre ne, janë duke shkruar tani. katër makina më njoftojnë me marrë nusën. Po, po Katër rrugë, sa problemi më kam, kam sa dajt që janë beqar, ata do duan me nuseve. Po ti mik, ne nuk jena të shku me marrë nuse për dajt tu, po jena të marrë për ty, o mik. Jej! O mik! Një nuse kena ne për momentin, ka të ta qojmë për para, se s'po të marrë vesh. Më duket nusja sa do shkuas te Gucci jo, me që shoh. Ej, mes, më shile gojnë, të lutem. A u kënaqët ju? Komentuesit e mi. Edhe ishte umër dajush. Si po Zio, për 20 ditë duhet duroj unë 20 ditë derisa ta shikoj e takoj pi kafe. Po po që do të Mes japi ba. çikë në privat. O çuna, më gjani duhet. Do si qift shkruajnë. Ne bëjmë rrjete sociale, jena në rrjete sociale. Po ka i herë nga shakaja të shkon në cila për mbahet e vërtet. Mraban, në gjuhë. Unë kam hallin herë me ka shpeja eme se kur të kërsacën ai tavolinë shtne, da është zoti s'më sheh bota, se për më Shqipni e dim boll mirë. Po bota mos të më shohë. Bëhem shumë viral. Po dalim dorë pazari, dorë për dorë me nusën. Ka janë beqarë, kurse ne kena hongër, në kotë si ju thom, ja, ki. E ne më shkon ma bon këtë ma ba. E ishalla i respektoni rregullat se shoh shumë komente, sikur i kam respektu unë, po sha, o zi, na kanë na kanë marrë atë akauntin. Me ngjut. Kena mesazhe nga Londra. Janë do shok nga Erseka, po si i thojmë për shkurti? A zemrën e di vet. Kena konfidencë unë ti. Guq. Po robo. Kjo ishte që bom një bisedë mes dajës dhe mesës, dhe tani, duhet ike daja, i ti laje pak një 100 metra në distancë, po për të respektu rregullat kret, prit se kam edhe prej dajve tjerë një mesazh. Oh, yes, një. Opa, plak! Jo, po ta marrin vesh këto. Ta marrin vesh këto. Më zhbllokuan live-in te akaunti tjetër. E bëra më zhbllokuan. Futu me atë, hajde, edhe ti ke daja, ti mirë qëto njerëz, t'ju rri daja në distancë të ju pa, a? Doja të na neve këto njerëz, nuk ka të ne i marr. A kuptoni, rri daja t'ju pa në distancë, edhe ta ngjojnë qa muhabetesh nga larg, inshallah mund t'i kuptojnë, se do t'jeni një 100 metra larg e t'i shofin. Bëma bre, opa! Pasha zotin, je bashkë babla. E kam një vlla temin kështu, se janë du më shkrujt, thot, kam një gja, thot, Pini tu më shkrujt, tu më bo presion shumë komente dhe ka pa komente, thot, veç fol. Po, zemra vllajt, daja, ato mundu me, me ba mirë, e me gjithë dhunë, mirë rahat, hajde Guqa, e fut live. Tani, brenda sekondit, erva. Bravo. Çfarë është drejt? Kaloni krejt nga Gucci, është akaunti me këtë ka gjyt Gucci 32 muaj ty, deshe s'deshe na ka thot mbërgjë, o e Gjovan. Na, mos e përmend. Ah, okay. Jo, jo, mos e përmend, thuj sa dush, dash përmendën, dash mos e përmend, po unë e lava Jo, du të e borxhin. përmend se unë kam kujtu O se më ka shoku gjytë jam, tjetër. unë e lava borxhin shtash, o shok, po ti se ta kuptu. Kur të vi dënimi për kafen, Po, kur të vi dënimi për kafen te ajo loja e kafes, po. vetëm nam support aty zio, mos më la pa support. Kisme. Gjithmonë, dajt janë kanë me dhandrin, mesën e kanë qitë pak keq. O, daj mor, që ishte ky? Dajt janë kanë me dhandrin, mos harro. A, dhandri ka drejtën e fjalës. Keni Po shku me, pas... sa si bie, Jena ke në 2000 kohë. jena në 2025 e mes, okej? Po si mesa Po, veta? Jena 2025-ën, po nuk i kena bash drejtat 50 me 50. Daja me dhandrin. Unë e lava borxhin tem, shtash Ja, të Gucci. nuk marton fare. Kaloni krejt ka Gucci se do e mshele Gucci-n e vogël, që të rritet kjo e madhja. Kaloni krejt 4200 veta ka Giovanna, ka Gucci, edhe unë jam ta e mshel, jam të arë veç t'i ngjejnë herë qa muhabeti në distancë. O Gucci! Gucci! Ndroj nipi, o, daj. O Gucci! Kur vro, Daja prap se prap ka dhëndri ngel, në gjë këtu. Dhe si e kena me es, te dhëndrja, boj me es, hishi ato thoj se nuk shkojnë, se na gorite me dhëndrin. po Çuna, të ju ndëroj e vi në nipi, O o, daj, daj. kam një fotografik dikun larg dhe më duhet me e bë. ato janë gjana që të kupton edhe dhëndri, të kupton se jena gjana, jena rob publik, në mos kider. E mshela, mos em, shkojmë të shohim dhëndrin. Gucci, 4000 vet kaloni ka Gucci, ka Giovanna të shohim një herë se çfarë muhabeti Ja është. që jeni te akaunti tjetër, kaloni tërë nga unë te live-i këtuja, ju lutem. Kaloni tërë te ky akaunti, ju lutem. E bëni follow te akaunti reserves, juve që jeni këtu nga unë. O Gucci, si ja kalove sot më Gucci? Mirë Gjovan, u kënaqa me ziun. U kënaqa. Po, bëre diçka shumë të mirë ziu. Shyqyr, më bëhet qefi. Që që ke qetësu. Ti si pa kalon aty? Mirë, ja, po bëj thonjtë. Zot. Të tërë juve që jeni akoma duke më ndjekur nga akaunti i vjetër, kaloni këtu te ky account. Everyone come watch me live here. And follow my reserve account, the one with the cat. Të tërë që jeni te akaunti me maçokun, më bëni follow ju lutem. Hajdeni tërë te ky live. Me maçoku, hiqe Gucci vene maçoku. Ata po bëj, po duhet vinë një njerëzit se kam problem ta gjejnë. Ah, okay. Janë 5000 veta tek ai account e 6000 veta që janë këtu ja. 5000 veta që jeni aty, hajdeni këtu. 5000 people that are watching there, come here, watch me here. Se do e mbyll, I'm gonna close that one. Hajdeni tërë këti. Okay, come on. 4000 veta që keni ngel aty, kaloni këtu te ky account. Po he, Flasim, Giovanna, po të merresh me accountin. flasim. Problemi është se unë s'kam bateri, po më fiket telefoni. A do t'jap një telefon? Kam një 16 që se përdor. Telefonin e kam edhe unë, po s'kam karikim. Sikur më pëlqejnë 15 Pro-at më, më shumë se 16. Do ta bëj dhuratë një 16 Pro Max. Nuk e dua Pro 16, e dua 15 Pro Max, janë më të mirë. 15 Pro Max do ta bëj dhuratë. Ti jap unë 16. Jo, i kam dy, s'du ma. Unë i kam qef 15-at më shumë. 15 do ta bëj. Okej. Po qeni do ma sjellësh apo jo? Po fitove? Balon ta biu. 3000 veta që keni ngelur nga akaunti te Maçoku, te Gyqi, hajdeni këtu. Hajde më ndiqni këtu ju lutem. A ke hangër buk? E di qa, gjen më të mirë që bëre. Në unë normalisht ka pi pak cigaren. Ah, s'ke hangër sot? Hëngra, hëngra, a di qa janë soka? Ja se di, do ma shpjegosh? Duhet mësosh të bësh një soka para se të qasesh e për kafe. Soka i thënë cupë, sa në gjë tjetër. Sa e mirë që je bërë sot. Faleminderit. Tamam. Je bërë shumë e mirë. U, shko, shko. Po ti si e ke emrin? Ti? Më falë si e ke emrin? Me kë po flet more? Me atë që tha tamam, kur thash je bërë shumë e mirë. Jo, s'është të fol kështu. Oh, A të fol në telefon. yeah, yeah. That old chestnut. 2000 veta që keni ngel nga akaunti i vjetër te Gucci, hajdeni tërë këtë. Ky është Po mos u bë xheloze, Giovanna. Nuk të shkon shumë. Jo, jo, nuk bëm xheloze unë. S'të kaq serioze me mua sot. Se e meriton më të serioze, se unë po pres i fjalë nga ti. Po pret fjalë nga unë. Po, Që ne je zbukurua kaq shumë? për ty. Seriozisht? Po. Jo, laj. Ja shumë xheloze Giovanna. Jam i qetë. Se qa duhet du veç për vete, jo për gjithë. Ja, po ta marr me të mira, qa do? Jo, jo, unë du fal, du me më kërku falje. Se kur ke qenë i nervozuar, ke fol ca fjalë gabim. Ta i zemër në ty. A hëngre miz? Ja, po më kaloj kështu. Hungry miz. No way, man. Ser- What? mërzita mbrëma, I swear to you, mërzi. Oh, Giovanna. Edhe kështu. Ti A pa ka ku mundësi të kërku falje tashi? Wow, në Evrike e zonë, pëlqen. A do më kërkosh falje apo jo? Burri s'kërkon falje. Ashtu? I sigurt? Sigur. Ciao. Bye bye.